do që të dali maska e vërtetë e asaj vajzës, apo ta bësh viktimë, je tu e bë viktimë, Graciano, nuk je ti ky. Në momentin që ti ja përmend Alfion, Fationin, krevatin, po i kemi diskutuar më lali, kemi diskutuar shumë herë, nuk është momenti jo. Jo, pse duhet t'i harrojmë gjëra? Nuk është momenti ti diskutojmë këtë gjë sepse i kemi diskutuar. Kjo është momenti të diskutosh gjën që ajo e bëri hapur as i dje, gjëra që ajo e bëri par dje në prime, gjëra që ajo ka bën ajo ka bë plot gabime vetëm këtë javë. Nuk kemi pse kalojmë te Fationi, te Alfio, se këtu ti gabon dhe e bën viktime. E bën viktime. Qa kemë, qa ke? Qa kemë që nga prekesh? Ajo thot me eksitove më zemë. Po, dhe pastaj thot, ju po nuk e kishtë ashu, e kisha përkshu. Dhe ti fakti që e përmend edhe më shumë, e bën të dalë, të dalë, O pse më duhet me jalon më? E kuptoj, po del keq, më gratë. Po jo, më kshu është situata. Kshu është situata. Pse se bërëm rëmë? Sepse i preku. Sepse isha i preku një. Dy më than lavanteri. Tha ik për dorë bet ti tha. Po ikëre çfarë më tha? Po këtu jemi të drejtë. Ti qëndro te kjo, po ju ta alfi te Fationi me çfarë? Te kjo, shiku aq te Fationi. Po del, iku, po janë vërteta, nuk janë të shpifura. Ti fol të vërtetat. Janë të vërteta. Qëndroj qetë, mos i shko mbrapa pas e bën viktimë. A nuk pati afeksion? Po, e di më se e kemi diskutuar. A nuk pati afeksion dhe me atë tjetër? Qa po ma shtroj u këto? Po, pra, po është momenti të përmënden të gjitha të rikujtohe. I kemi përmendur në primet e kaluar. Më largë se dy primet kaluar e kemi diskutuar këtë temë? Para dy primeve. E kemi diskutuar. Para dy primeve, po, e kemi diskutuar. Para dy primeve e kemi diskutuar. Dhe një prime më përpara asaj, dhe primin më përpara asaj, i kemi diskutuar, më beso. Kur ne gjithë i thonim që dashuria jote është falco, lidhja jote është falco, i kemi thënë ne ose kjo lidhje është si vllajt ton në VIP nishi, i kemi diskutuar. Ti qëndro te gabimet që ka bë dje dhe sot. Ajo ka gabuar aq rënd, ajo ka gabuar aq rënd, sikur 4 ditë ti të qëndrosh vetëm te kjo muhabet në të drejtën tënde. Okej, se po del shumë i mlefosur. Dhe ti nuk ke mlef, e kuptoj që je i mërzitur dhe do të nxjerrësh je i prekur. Jam shumë i prekur nga ajo. Dhe ke shumë të drejtë. Dhe nuk dua ta lë. Edhe unë jam shumë i prekur, ashtu si që je prekur ti. Çfarë nuk i thash? Unë isha me Julin krevat e erdhi. Ua, sa mua në sy, sa bukur këto dritat. E di se kështu e bën. Po pra, po jo më. Sepse do të sheshoj atë gabimin që ka bërë. Po pra, po nuk e le me sheshu gabimin. Po përmendja këtë gjë nuk pra, po jo gjërat e tjera. Me qëndro te vërteta jote dhe mos i shko mbrapa Graciano se je burr dhe ngjat keq dhe do e bësh viktime. Kaloj. Nuk i shkova mbrapa. Isha në sallon. Dhe je duke e bër viktime. Isha në sallon. Je duke e bër viktime, po ta them kaq. A do në sallon kaloj e pash klime thash. Si ka mundësi? Po, vetëm një të fundit. Nëse ti do që të dalësh të vërteta jote, që ajo të dali jashtë nga shtëpia, mos e viktimizo. Se nëse ti e bën viktimë, ajo fiton. Po, po. Okej? Ajo s'ka çfarë fiton. Më beso. S'ka çfarë fiton më zero. Në mënyrë, gjej mënyrën tjetër, Graciano, nuk është